në kohën e Xhaxhit, është bërë nami në jargonin popullor. Pra nuk ka pasur këtë kufizimin e raporteve apo jetës seksuale. Ka qenë kështu apo pas demokracisë patë një boom të jetës seksuale? Jo, në kohën e Xhaxhit ndoshta ka qenë, e dëgjuar, ka qenë, po po e di. Bësh nami dhe atyre, po s'kishte dot. Nami bësh, nami po bësh në rrugën, për shembull. Ajo vinte në Lulishte, në një hije peme, rrinë aty, bënin seks, dhe kur dini rrugës, duke si pësë këshin qenë farske. Pas ka qenë mjeshtra, profesor. Ku ishe isha në dyqani shakty. Pas ka qenë mjeshtra, profesor, së mori vesh gjë, kom shia për balë. Se atëri kishte një po të panë, atëri vetë më thoshin, gjerat që nuk të interesojnë, nuk të njithin, unë përshem do të temi gjë, ta them, do e them si që kam gjerë. Do të them se është realitet, është vërtet. Unë isha në Francë, basë shumë peripetisht kam shkuar disa herë atje, dhe nëse, po ishim në metro. Dhe isha me gjithë një djalë, një inxhinier që ishte ai, nga Elbasani ishte ai, ishte për inxhinier. Dhe mirë, dhe ne, unë po të them realitetin si është, dhe tani ne ishim metro. Ato ishin koltuket kështu, dy këte. Dhe ne, si që ishim bulur, shikojmë dy, një franceze dhe një vajze, një djalë që putheshin të dy, po putheshin shumë, edhe aj shumë putheshin sa, po ju kurciste gjubi, aj gjubi gërgërgër, edhe ne të dy u quam në kam. As një së quam nga ta, vetëm ne. E dyta, kur dolëm, disim dilim në njerë të dy prapme, po të shikonim ke shtylla duke u puthur dy veta, ne thoshim dy gjenërim. Sepse në fakt erdhëm nga kohë sot që... Sot erdhëm nga progres, jem një progres, ku vetëm i gjë kam ke, do të them dhe këtë gjë. E më ka shkuar mëndja një ditë këshu dhe do të them, bëse nuk është shumë egzakte, po shikoj të dashurit në Shqipëri, të fejuarit të dashurit. Ka një zakon, e ka pa njeri një ditë dhe i thash. Ka një zakon, meshkujt janë më të gjatë, janë dhe më të shëndosh, po ka raste që femrat i kanë më të vogla, më të shkurtra, ato që janë 20 kile, 25 kile, edhe i vënë dorë në qaftë është. Kjo peshon 9 kile gjysëm. Dhe a vënë dorë në qaftë me kilometra. Edhe unë e pash një që ishte i shëndosh, aja dorë, aja kap dorë në kështë dorë, e ndalove. E pyte gocën që të përësë. Dhe shëndë, ore, po të, aja doktor, po ta, po i more shpirë dhe shëndë dhe. Po mos ja vërë këtë të sësh 9 kile, uaj, qeshi, po ku t'ja vërë, vërë ja këtë në vithë.